Kušaš kja? Nuk e di. Na shta është gruja e shefit? Mëngjes? Mirë mëngjesit! Kush e jo? E ti? Unë jam Nita. Qka pa ti këto? Ku? Qëtu. Qëtu? Aha, qëtu. Qëtu. E, ju? Edhe na. Qka dhe ju? Punojm. Ku? Qëtu. Pre kushet? Pre i sotit. Aha, e, vish pak, e, cila po fol një bre? Un. Cila, jini cila. Kjo un jam Dita, kjo un pas Dita. Dita pas Dita. E, kush ju ka shti juve në pun këto? Shefi. Cili shef? Shefi jum. Cili shef i uj? Shefi që ti lokali. Po, cili? Ku? A, do këtë i ria, po? Po. Kone! Ola! E? Kushe? Unë jam dashnore. I kujt? Jam rene këm dashnore. E qka po bën këto? Po punoj. Ko shë kje, qika? Se dim! Ishtë në prej banoku. A, bon me dormi banoku? Po, mëre bon, bon, qysh zbon? Kjo veç gruja e shefit ke. Në shta që i ka shefit? Provokim ke. E! He! A o shet në i san? A si san! Bu ka pëdëne? Jo! A në mëre? O, pa! Zoqka! Jo, zoqka! Mirë dita! Mirë dita! Qkemi? Heç! Veti bë mos jenë për Shqipënije. Shqipënije, Shqipëria. Mos jenë nga... Shqipëri, Shqipëria. Mos jenë nga Shqipëria? Jo! A, po dojni me pi diqka? Jo! Ju qka po pi mirë! Na kemi pi! Jo, qika, po na shkoj ka muhabeti. A ullim që atje folim të katër bashkë. Bashk. Jo, nuk guxojmë. Je? Prej shefit. Prej cilit shef? Shefit ton. E, më falë se masi jem të këto punë zyrtare, shefa këto. E, kush ju ka thonë juve me punu këto? Shefit. Pa shefi mirë, pa i mas pari u dash mu konsultu me thupër, me djallë të vetë, su njëm një farë bosi këtu. Nuk në interesan ne. Nje. Kanë qika, qaj interesan këtu në që sot mira? E, shqipa të temë në t'ju. Kjo jam dita e kjo pas dita. Në mëra mi e qa bëni? Dalim. Në kanë. Bashk. Dalim. Bashk! Da, qëfar dalin të mi jom ka qes me kë? A keni porosit pje këtu? Shefi ka porosit! Ne im këm por i rja? Jo, valla, vëz nëse ka ndru baba e të përni zusë. A, për do me piti qka? A keni tomëll? Po! Ma qëtë një tomëll të malë? Falj, a e do edhe një pip? Jo, s'ka nevoj, i kam të mit. Na jem. O, na jem. Unë e komendu që ti je i vetë mi egzemplar në botë, po pas ka hala. Po më kopjoj në tullë që po dojnë me ma pike i tamlin. Shëki di... Vete. Shëki emnin të najm. Lik. Aha. Të kush punën të?
të gjofa. Ane, për të mirë që ato me la pepin veç kështu apse për ta kona. E, ti, Mik, Lik, këto pjet, kush ka thonë me i pru këto? Shefi jam, tha biri, këto pje këto. Shefi, ani, fart mirë, fart mirë. Ditën e mirë. Ditën e mirë! Që që të fatur, se arova? Aki që, keksat, dhe në, me thujnë ta më lëpa. Kom që, po mirë, i thej gradualisht. Gradualisht, po, i thej shëtë, po, ha? Po. Unë ditën e mirë. Naim, shemërë me lirë se ti këtë. A konë qatë fatur? Jo, mirë në une me këtë punë, hishë më staninë, une... A ma për më sëmë bë nërvaz. A tak më rëse dikush duhet mi pagu këtë pije. Shefi ka thonë, a i pagun krejt. Sa problem, shefi bë mirë. Po qika, na po shkojnë po ullëm që atje, e ju kur dani ma thejnë, unë me në bashkan në gjithë. Qatje. A, je normal te? Ha? Qe? Tjetër her, kur donë me më qitë prej punës, më para lajmë rënë. O, astë kom qitë one po prindi. A, kuku. Qa bëshot kanë qitë për i punë, ha? E shuj, be, mësfalte. O, re, e shuot, se gjemë tu ka pozicione, ka punë, ishë më stani. A ka pozicione, ka punë, po thua? Unë po shkoj, veç vi me fekën, edhe ta kalëzën shefin. A, po dani me piti qka? Mu ma bje në tamël, të madhë dhe në pipën të. Mu. E, mu një dzeher të letë. Shish, po kish! Kush je ti? Unë jem djali shefit, bosi. Ja pas ke këput kryt. Kem këput i shkallë. Vesti dy qysh ma i madhë. Edhe ma të mda jena. Tomlin! Shekja kaputin ati. Kur se la njët vetë. Shimi ma vështë. Shihem. Ha? Ujkia, ujkia. Jem diqka. Meni herë në qafë, ju këcen. Më mësëm falë, se përni me atë zerë. Je edhe nervozion. Nervozion mu kanë përzisot komplet. Edhe menzi për presë mardha i mistreci si këkë. Cili mistrec? Prindi. A për shëqe pas ka po mishë mashkë. Jo, Allah, pas ka në rrisë, lokalin me që të dy zotë, qka... O, pa thënë, bo, bajat, aja, shota, një, aja tjetra, o, po, s'pe disha, qërë këto kërejt për din. Faliminderit. A po tënë mënë me për diçka? Më sënë këqë, bëqa shto. Okej, që shkolla. Mësëm këqër bërë që ashtu? Ku jeni argat kemi? Se ngot s'para njerëzve se gjënë. Ka merë je! Qika, që ka bani atë? Po punojmë! E, ku që ka shtim pun? Shefi! Aha! Qka aha? Doktor, plus që të? Që të porime këto qikat. Kus ka thonë? Qka kush më ka thonë edhe dije? Ka me të rje! Ola dhe mu më ka thonë që ka me të rje. Se po të rje? Se ti peshtin! Edhe nga
more mësum sill para njerëzve me të po njerëzit kështu edhe kallzon kusht ka thon. Çka kush ka thon? Kallzon çka jo këto çika këto? Jo kallzon ti mu. Kush ka thon me ndru puntore? Nuk i kom ndru mërë puntorët. Po kush? O, shefi i ka ndru. Cili shef? Ose i bari ose i tiri. Baba se i biri. Kadal, veç pak, do me thonë ti nuk i pas ke ndru puntorët. E ti? Jo. Jo. E një shqiptare? Po. E pse po funi kështu të dyjet për një herë? Pse? Se nuk bën edhe shqiptare edhe me fol me një zonë. Si qura po mduke. Ha, ha, ha. A je mirte? Si topi. Maremi. Shtjetër. Shë. Ej, o ju. Orna. Kush jeni me ju? Dita edhe pas dita. Puntore! E që kush ma kam shirë të dhe? Kush ma kam shirë dherën këtu? Shefi! Pështut që në kjo grithi? Kush me nga grith? Melita! Jo, pësir, grithi! Merë një herë me shku me bahje ka dryja të jabore vesh? Po, nuk e ka vnu kjo, jo. E kush e pa... Jo, e nona jem e ka vnu. Nona të ka dik. O djallë, më shkaravit, këta se ka vnu, se i kipru këto puntore këto? Qa po vetë më dhe bu, ka për vete këtë rëspilonit tënë, që s'ka të atë të pashtu pa e gjurë. O së kërdite, kërë si ka pru. Bu. Pa e kom e kom kakaj. Jo, kësa bube. Kësa. Kësë bombe? Kësë bombe? Qëfare? Që me kësë qëfare, kë dipe, kësë bre bombe, kësë... Që shtë feka kështë metaforë, kësë adin, kësë bre daj dhe përqaj. A dikush për dëbëna... Bëna qka? Që në be kë dipe që shdyrë, dikush për dëbëna përqaj. Kush? Kush plan? Kush? Pjedezit, hitë si besaj. She, kjo veç pëse po kesh, aty si besan ti, po? Qërebe kjo që shumë përzijet të, rëbe tish aty, pëse bre ku të fëllin e timin njerëm, hes bre mosfen, hes mosfa, bët timis me fëllin ish, ku të fëllin qërë njerë, ha që këti këllë, laj e kapuqin. Mire ki kapuqk, së është e lezi, ka është. Urna vane. Falem derit, ministë. Apo te e din që jemi sa ardhur, ha? Urna. Që kemi, vajza? Lëngje, kafe, makjato, edhe ushqim. Ma bëj një kafe. Muni sandwich. Kush jeni ju? Dita? Dhe pas dita! Po? Njesem veç për simpatikon. Kush o mërë kë? Dashnore! I kujt? I shefit! Anita? Qysh va! Pse, mare duhet me tarë. Me përjashtu tezën tone prej pune, e me shti dashnorin të në mpun. Ha? Kanë, dashnorin e vete ka shti në mpun, e mund ka përjashtu. Kada, dash... Qëre, prej sotit mua nuk jetë djali jem, a mua në veshë. Qa bënë mërë unë pa punë? Tull? Të bile s'kallëzeshe që ke bo dashnorën. Jo. Oti, hajtë prej hishme... Himër, e ki përkrahje temë, edhe të ambasadave. Po, edhe ku shtetuta është në anën tënde. O,
miljet, o people, o people. Apo merrni vesh, kërkonun e në me kërkurni var, mua betit punës nuk më bëhe pëshihni edhe vetë që komplet situata është bombastike, a the edhe vetit bombastike. Qashtu, o të thash, o të thash mëron e ty, e ki përkrahi e tema, ti. O, nuk e kom shti kërkon pun, asë e kom qit kërkon prej puna, apo merrni vesh. Me, e kush johon ato, ato? Kush i ka pru? He, se dim. Këtë pun, do të me menu, ha? Po thëm, thash, që këtë pun ka mujt me bo, ka mujt, që që po thëm? Hajde dhe mo thuje! Thash. Minister, që unë i paguj kret këto? Se, a minister jeti, a? Prej që ka po ljopa, bile edhe ma shumë se minister. Ha, ka ca ko që punoj aty, ha? Por me këtë modestin time që kam, kam dëshirë të takoj njerës të ri si qeni ju, për shemë, dhe? Nuk pas kem pa në televizor kur. I ignoroj sepse gjatë gjithë kohës shpifin për personalitetin tim, ha? Edhe që them diçka vajza? Ha? Jeni të papara. Fale më. Edhe shëbimi juaj është i papara para. Fale më. Keni edhe një luk të papara para, ha? Faleminderit. Të qyqeras? Faleminderit, jemi në detyrë. Që mu? Pa reo plaku. Lolo, po shkoj. Ditën e birë. Paguj, mëre? Ja paguj avnis. Hey, vajza. Sikur dalim në tres bashku në një darkë, në dritën e qërinjëve, për shembull. Për çka? Po si i thonë fjallës to have some fun. Ec, mëre. Që? Edhe kësi krejtë. Ec! Jo, thash... Thash... Ec! Po mirë. Pafshim, vajza. Thash, une pa thama, dhe në thash. Thash, lërë, lërë, lërë. Këtë punë, me siguri, ka mujt me bo. Që që pa thamë? Ka mujt me bo. Po thama, se kjo nuk është... Thuje brema, thuje brema, thuje! Soku, kuj soki, sok, sona, soki! Qa me po mërë une? Ti e lirje komplet. Qysh? Qysh va gane? Haq kësh pe, haq kësh pe, he? Ganimet, meri qeca të banisës shkom banis, të na qërë pas të ropë shidi qka, haq. Qët magari. Shehe, a je të plas, po! O, naroni, multët e. Sarant, multërëm që është du se plas, ha? Plas e, plas, mani më forë qëndi të karikamë, tja. Hac! Po që ka i ka punë kështu i sa sebër? Që me la me letë qëtu si zoj, si ato zojat e Egjiptit për shërtor, këtë në përshesh i këmra që shtu ju më kënaq. Po, vëlla, bashko ke bu, si për atë dëroke. E, a po, bre, po shë qënë këto? Tri, jo, dy, e pas ka ndonë nitën për gjysë. Oj, qika, që po bënjë këto? Ku, na keni lodhë? Që? Qka pa bani, qka pa bani, po punojmë! Pa punë në eni me, ku që shtini uve më punë këto? Shepi! Logik, të pas kanë shoto. Më stani zonin ty. U bua logik. Qika? A pjo shko shkolla? Eci, mëre laper! Po pjen! Pjen? Ti u bërë në me më qitë mu pipu nësa? Po e Saran së të këmë qitë bre unë e mërvesh. Në ke qitë dhe, kush pra, kjo gjelozi plaka? Qërë e qiko? Qërë e qiko, qëta shti qke qika e bërë një telefonet dhe shëti fërtë mirë. Kok! Irda! Telefonin! Bo! Sa zemër, se të bërë, a bërë, se të bërë, se të bërë, oj ti, sa zemër, nga më se të... Alo, bikim! Për 2 minuta më vizatu në lokal të Orhani! Ani, kur të mund është pra më vizatu për 2 minuta? Të Orhan dhe la Virgjia dhe? Po, bikim edhe unë e ty.
që ta shti po vjen me një herë. Po, oj, sa zemër bre, po pse bre, thire bre, po ta nuk ka qitë pe i pune bre, pse thire bre ty, zëti mos të vrof. Se kështë të të nemë, se të jetë dinema jam që është në dzenë, që që i ka pukti qyqës. E, për se dhe këta i kanë qitë, edhe mu ba kam shetë me dry. Po, a, kjo po në spedesha, kjo këtu pas ka ndodhë diqka në spedesha, pëse nuk këndesha, i rrën e me nuk po shmiti se qësa i rrëta, që ka ndodhë? Sa ki bisake? Sa ki bisake, sa ki bisake në fëllë një shoqe dhe mjë që të krejt vijuve pi punës mu zgudzon asë me më këqyrë, bile, bile, me leja mund! Qërë, dhe, si të vjen, unë flas me to. Pa dhe papa, s'pat nevoj me tirë, po. Sa kibi, po mendoj, dhe më së përzini, unë flas. Mire ka avdi, ja, mire të dhe. Ndaq me piti qka pe, mos daq qere dera. Nga në brevi ljabin, oj, vajza, nga më një veç, nga më një. A bon aty heq mos me t'ngu, ljoba. Më mja o lidh dyave shpulla këtë dhëmë, mrapë që o fej. Hajde, hajde! Qysh? Sa ti? Qa? Qysh? Pesojro? Pa ti dhash babu së të caba. Po, shkoj një pjallonës. Was për ti, mës bërë ti thasht, një pjallonës. Qysh, flej, flej, ti pithu babës të flej, a të të kjo në hodin e ti. Ani, ani. Po, po, tam shena. A u lodhe soke. Po, njës? Vec që ta që tu. Edhe këta, kur gjos papin? Kujeti, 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 matrapaz, kujeti, që që se nëjke shkuetën që e mërë, kujeti, që e një printë, hajtë. Qëka këtu që ka këtu që më prasin si papagaj, menër më mjek për këtu. Qysh? Mëre, ftyrë të akritë, a bërë e verë. Qika, majmë një qatë të që aty, të është ju kalzonë sakët. Mëre mërë, s'ka duza, mëre vesh matrapaz, dhe tjetë. Ani mërë, mërë, që dhe djerën? Ja se nërje! Që do ku mjo prit dhej saba? Që dhe djerën thash? Qa bon ti këtu? To i pini kafe qëtu e pagu i 50 cent, i kam tima. Qëtu me veti e japë gajtë bërët. Dishti me nërje o soke! Qysh? Menarje, menarje! Jua? Ja, myti mortja. Ja las patar qeli! Qelja! Hiç mu se a qel? Qelja, qelja e ma di si qel, prap qel! Jep, se nuk e nuk e nuk e Odora! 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 O, shpina me! O, ben, vesh ma kam shumë grefe! O, bre! O, hit! Se nuk e rrë ti ku nuk e rrë këtu? Para kërda se ju i këtë shpetu, vënova! Jo se kanë menu që sakibi hajvan, sakibi but. Qashtu është? Qysh ashtu? Qashtu, qysh po thu? Që tja sakibit një sake, shpejt? Me një e shep. Mirë dita. Firma një salonda që të shpejt. Sko sarond edhe për 2 minuta me flytiru për e këtujt, shpejt! Nuk të mdogët kom fol njerë me ty diçka. Orhan! Ndi, mati, një sartor! Qek, qek, qek! Qek, qek! Mua ta lumë, o, bekim! O, bekim! Vesh për zinë, më se më të krejt, se në delë punë në këtë në zinë. Hajde, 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 haj
kanë alergji të shka mytike. Morë me lyme në hajse në qo. Shere guen ti. Po pe kem pash, zotën, dhe me vloj, jashtë që në kam shelë gjasht burra dhe mrena, dhe me rrume të vloj. Smoj, bes, sa mje, ku që shpidu e rruma mytike. A po, vëdha, be kem, se që kjo e rrume është ta bët trupe si me të rrejë në i kusht me të bët lëm. Po pe kem, dhe me burra dhe me... Po, shka pe kem, be... Po, asaltin se mora me vete ku marru katastrof. Ku mojt me vra, unë e kam. Ti ma ke mara? Po. Shof këtu, hajvan. Hajvan. Ma sëm pleko. Shuj. Kajt një shtu. Pekim, hajde. Ruju, pekim. Vesh ka dole, pekim. Dalj, dalj, pekim. Grët, grëtat, o, pekim. A prap ti, ja? Që te posh? Ti posh? Kazaj, nuk posh verte me alti u me sëm. Kazaj, kazaj. Ma posh, ma sëm. Sake, no! Që tash e ka fshi për një. Afni! Ty këtë për tjërë. Ertës, ertës, të mërë nështë. Ertës, ertës, ertës. Ertës. Ma të kush për të me silë ta. Unë i përë! Që pa, që pa, që pa, që pa, që pa, që pa, ka dalë për të një krytë, ej! Ertës, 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 Hien një kishë mu. O, që u poqë, asë ndoshme. Që asë ndoshme. Në që smatë në cka posë kur. Pështë e si u me ushqim, a edhe që më konfortik në, që në bashkë ndoshme. Në ndosh, ti me të propozu këtu për kuzhinjer. Gjëna që si e kona. O, nga, dhe, pikim! Sarant, që e ka po këtu? Që po ha dhe po knaqëna. Kush e kë? Dashnore. Kush, va? Dashnore dhe? Dashnori? Po. Dashnori? Po, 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 po